Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të nderuar ndjekës, mirë se erdhët në puntatën në emisionin e radhës. Sonte në studio kam të ftuar teologun Gëzim Dungaj. Hoxhë nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë mbrëma. Jeta në ditët e sotme pra ecën me ritme shumë të shpejta dhe zhvillohet në një mënyrë shumë të shpejtë. Në të njëjtën kohë edhe teknologjia është prej atyre gjërave e cila zhvillohet me një ritëm shumë të shpejtë, aqmë sa nuk kemi ndoshta mundësi edhe me ndjek zhvillimin e fundit në teknologji. Tashmë aq më tepër që kemi hyrë edhe në periudhën ose në kohën e inteligjencës artificiale. Një musliman si duhet ta shoh ose si është muslimani në raport me zhvillimin e teknologjisë, pra si duhet jetë? Atëherë, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Së pari më lejoni t'ju falenderoj për ftesën dhe t'ju uroj për këtë program shumë të rëndësishëm. Tema e teknologjisë është një temë jashtëzakonisht shumë aktuale që prek gjithë secilin prej nesh. S'ka dyshim që teknologjia, përveç se ka sjell gjëra të dobishme për njeriu, bashkë me to ka sjell edhe sfida të ndryshme. Dhe nëse do t'i ndajmë ato pozitive dhe negativet, mund të themi që sfidat janë shumë më të mëdha se sa gjërat pozitive që ka sjellë në përgjithësi teknologjia apo jeta moderne. Për shembull, nëse do të ndaleshim pak tek gjërat e dobishme, është fakti se teknologjia ka sjellë lehtësim në komunikim me njëri tjetrin. Madje pothuajse është bërë diçka e pandashme nga jeta jonë, çështja e përdorimit të rrjeteve sociale apo aplikacioneve që na bën të mundur ne komunikimin me njëri tjetrin. Shumë kollaj, përtej distancës, njeriu mund të komunikojë shumë lehtë me dikë që ndodhet shumë larg nesh. Më pas ka bërë të mundur përmirësimin e arsimit, sepse ka bërë të mundur që t'ja lehtësoj punën studiuesve, studentëve, atyre që kanë dëshirë të bëjnë kërkime të ndryshme nëpërmjet rrjeteve sociale, duke përfshirë këtu edhe inteligjencën artificiale që është më e reja. Ka sjellë gjithashtu edhe zhvillimin e mjekësisë, patjetër. Pra shumë shkencëtar, shumë persona flasin në lidhje me evolucionin që ka ndodhur në lidhje me përparimin e teknologjisë në fushën e mjekësisë. Sigurisht që ka bërë të mundur edhe lehtësimin nga ana ekonomike, edhe pse këtu duket pak kontradiktore në fakt, sepse në një anë ka nxjerr pothuajse shumë njerëz nga puna duke i zëvendësuar ata me makineri apo robot të ndryshëm, por nga ana tjetër ka bërë të mundur që të zhvillohet më shumë ana ekonomisë nëpërmjet përdorimit pra të teknologjisë dhe rrjeteve sociale. Dhe diçka tjetër është edhe siguria dhe inovacioni. Sigurisht edhe këtu është pak kontradiktore, sepse shohim në sisteme të ndryshme bankare, pra gjithë secili prej nesh ndjehet i siguruar, por duke marrë parasysh edhe këto gjërat e fundit që kanë ndodhur, nuk është edhe aq. Këto janë anët pozitive. Nëse pastaj kalojmë tek sfidat që ka sjellë teknologjia sot, janë pikërisht varësia dhe humbja e kohës. Do të thënë, në veçanti të rinjt janë bërë vartës të përdorimit të teknologjisë, rrjeteve sociale, aq sa ato kanë harruar në fakt idenë se ku ndodhen, çfarë po bëjnë, pra e kanë humbur fare konceptin e kohës, duke qenë kështu vazhdimisht në kontakt me rrjetet sociale, sidomos të rinjt. Izolimi social është një sfidë
shumë e rëndësishme do thoja unë, sepse edhe pse ne mund të ndodhim bashkarisht në familje, në tërez me shoqërinë, apo në një ambient tjetër ku ndodhemi pra me njerëz me cilët ne punojmë, edhe pse jemi bashkë, ne nuk e shikojmë njëri tjetrin në sy, nuk diskutojmë për gjëra që me të vërtet kanë dobi në jetën tonë, në familjen tonë. Madje tregohet se në shtëpi nëse ka 4 pjesëtar të familjes, aty ka 4 smartphone apo tableta, diçka tjetër, dhe gjithë secili vazhdon me jetën e tij, po them unë virtuale, dhe kjo ka bërë të mundur që ne të izolohemi. Edhe pse jemi bashkarisht, pse jemi 5-6-3 veta, ne sërish jemi të izoluar, dhe kjo ka ndikuar shumë në çështjet e smundjeve psikologjike. Një sfidë tjetër shumë e rëndësishme është humbja e privatësisë. Dhe është bërë shumë mod që në momentin ndoshta më të gëzuar të jetës sonë, aty dëgjohet një shkrepje e fotografisë apo diçka tjetër, gjë që e prish këtë qetësinë shpirtërore të individit. Kështu që edhe për sa i përket aspektit të fesë islame, këtë e ka absolutisht të ndaluar që të publikohen në rrjetet sociale gjërat intime. Dhe ka prej tyre, që i shfaqin. Për këtë duhet kemi jashtëzakonisht shumë kujdes. Pikërisht teknologjia ka sjellë edhe një sfidë tjetër që me të vërtetë është për tu habitur. Ne vazhdimisht, duke qenë se jemi drejt për së drejti me marrjen e informacionit, ne bombardohemi pothuajse me informacione nga më të ndryshmet, por duke mos kaluar nga asnjë filtrim. Nuk e dim se çfarë është e vërteta, çfarë na serviret. Nuk e dim kush është e gabuara, cila është e sakta, e kështu me radhë. Kështu që të rit në veçanti janë konfuz për të kuptuar thelbin e çështjes me një rast të caktuar, qoftë edhe kur ne jemi duke parë një emision apo lajme, apo kur lundrojmë vazhdimisht në rrjetet sociale, Facebook, Instagram e kështu me radhë. Njerëzit e kanë shumë të vështirë për të kuptuar se cili është informacioni i saktë dhe i drejtë. Pra kjo është një sfidë. Pastaj, ndikimin në shëndetin mendor e përmenda pak më parë, duke qenë vartës shumë i rrjeteve sociale, i teknologjisë, mundëson që njeriu të ketë probleme shumë të mëdha mendore. Dhe ajo çka desha me përmend edhe në fund që ka lidhje me atë që thash pak më parë për sa i përket anës pozitive, po them, të teknologjisë, sepse janë kontradiktor, kanë bërë të mundur këtu, domethënë që në vend të njerëzve të marrin makina elektronike apo robot e kështu ndryshme, duke i zënë vendin njerëzve. Sa më pak punëtor, pra aq më shumë lek, po themi neve. Atëherë, hoxhë nderuam, ju sapo theksuat që teknologjia ka, si çdo gjë tjetër, ka ato gjanat pozitive dhe gjanat negative të veta. Pra, tha që teknologjia dhe zhvillimi i teknologjisë pra sjell lehtësinë në shumë fusha dhe ka një dimension të jashtëzakonshëm, pra asa nuk mund ta marrin dhe imagjinojnë mendja e njerëzit. Është zhvillimi, inovacioni absolutisht që janë pjesë e zhvillimit dhe duhet të zhvillohen faktikisht, por në krahun tjetër theksuat që ka edhe shumë gjëra negative, të cilat janë varësia nga teknologjia, izolimi social, siç është shpjeguar, ndoshta mungesa e privatësisë dhe informacioni jo i saktë i cili shëtit në rrjetet sociale pafund nga njerëz të cilët janë kompetent, janë të aftë, ose nga njerëz të cilët ndoshta edhe me tendencë, me dashakeqe, mund të hedhin informacione jo të sakta për një çështje apo për një çështje tjetër. Dhe në realitet e gjithë kjo ose gjithë këto gjëra negative tek njeriu mund të krijojnë një lloj stresi dhe mund të krijojnë probleme. Ndoshta më shumë se sa probleme fizike apo probleme mendore, kam ndjenjë dhe mendoj që mund të sjellin probleme shpirtërore në botën e brendshme të njeriu.
duke marrë parasysh që jemi në muajin e Ramazanit, jemi agjërueshëm, elhamdulillah. Si ndikon agjërimi dhe Ramazani në tërësi në paksimin e stresit ose në eliminimin ose zhvogëlimin e këtyre, kurimin e këtyre problemeve me të cilat po haset njerëzia sot, por sidomos brezi i ri. Kolegi nderuar, unë jo më kot në fakt bëra një hyrje të tillë, bëra një rezume për të treguar dhe për të ndarë me ata të cilët na ndjekin në podcastin tuaj faktin se në çfarë gjendje ndodhet njerëzimi sot. Kështu që duke qenë se jemi edhe në muajin e shenjtë Ramazanit, mendoj se është një mundësi jashtëzakonisht shumë e madhe për të përmirësuar jetën tonë jo vetëm fizike, por shpirtërore dhe mendore. Prandaj e shoh shumë të rëndësishme që ai i cili ka dëshiron të shërohet ndoshta totalisht jo, por të përmirësoj veten e vet me këto çka ka sjell Ramazani, mundet absolutisht që ta përmirësoj pra veten e tij dhe t'ia lehtësoj vetes sadopak këtë barrën me cilën ai vazhdon edhe jeton për shkak jo vetëm të teknologjisë, por edhe të problemeve tjera që janë sociale, se edhe kjo është sociale në fakt, Probleme sociale, apo ekonomike, shoqërore e kështu me radhë. Unë prandaj bëra një hyrje të tillë dhe mendoj se ka ardhur koha tashmë që besimtarët në veçanti duhet të fokusohen pak tek afrimi me Zotin e madhëruar. Pra, të largohen pak nga rrjetet sociale, nga teknologjia, nga televizori, nga programacionet që ndoshta nuk janë as pak në dobin e tij dhe të afrohet me Zotin e madhëruar, sepse kjo është një mundësi, kolegi dashur, kjo është një mundësi shumë e madhe. Unë e përmendi shpesh herë edhe në raste kur jam në shkollë apo edhe në xhami me xhamatin, është një mundësi shumë e madhe, e theksoj këtë, sepse askush nuk ka garanci se mund ta mbërri sërish vitin e ardhshëm muajin Ramazanit. Sepse me të vërtetë muaji Ramazanit sjell me vete begati të panumërta. Dhe një prej tyre është pikërisht edhe kjo. Sjell ilaç për shpirtrat tanë, për mendjen tonë. Ne kemi nevojë që të qetësohemi pak, të lidhemi me Zotin Azza wa Jall. Nuk duhet të harrojmë, dhe këtë e nënvizoj, se jeta do jetë vazhdimisht me sprova. Zoti vetë ka krijuar ta tillë, duke qenë se edhe njeriu është krijuar i dobët, ka nevojë për momente të tilla. Prandaj Zoti Azza wa Jall brenda vitit e ka dhënë mundësi njeriu që një muaj të merret me adhurime në mënyrë që të afrohet më shumë me Zotin Azza wa Jall dhe t'i lë prapa të gjitha hallet, problemet që e stresojnë shumë atë, aq sa mund ta çojnë edhe në probleme të mëdha mendore, ankthi apo stresi e kështu me radhë. Unë kam pas rastin të dëgjoj profesorë të ndryshëm që flasin për sa i përket shëndetit mendor dhe kam mësuar shumë prej tyre në fakt. Kështu që dua të theksoj që ne duhet të mendojmë se jeta është së bashku me sprovat. Dhe Zoti i Madhëruar në librin e tij famëlar e thot shumë qartë që ne duhet t'u sprovojmë juve me paksimin e të ardhurave, me vdekje, me uri, me ujë, me sëmundje, me çfarë do lloj gjëje. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam tregon se njerëzit që më së shumti janë sprovuar janë njerëzit më të zgjedhur, që janë profetët e Zotit. Pastaj pas tyre janë njerëzit e mirë. Në fakt, a di çfarë do të thotë të sprovohesh? Është një mundësi që Zoti ty të thotë urrëzove, atëherë ti duhet të ngrihesh edhe më fort. Do të bëhesh më i mirë se ç'ke qenë.
duhet bëhesh më i fortë se që ke qenë. Pra, sprovat neve na mësojnë që të ringrihemi më fort në këmbë dhe të vazhdojmë jetën përpara. Pikërisht, muaji i Ramazanit është një moment i tillë që na jep mundësi neve të ringrihemi pasi jemi rrëzuar, të ringrihemi më fort se asnjëherë tjetër. Si ndikon Ramazani, thatë ju pak më parë? Sigurisht që Ramazani ndikon pozitivisht nëse ndalemi në 3 pika në veçanti. Besimtari musliman së pari duhet ta forcoj lidhjen e tij me përmendjen e Zotit të madhëruar. Me dhikrin, me përmendjen e Zotit, me përkujtimin e Zotit, duke thënë Allah, duke thënë la ilaha illallah, duke thënë subhanallah, duke thënë la hawla quwata illa billah. Ata të cilët nuk dinë ta thonë në gjuhën arabe, munden absolutisht në gjuhën shqipe, në gjuhën që ata kuptojnë. Më së miri, sepse Zoti i madhëruar i kupton gjitha gjuhët. Kështu që nuk është pra domosdoshme që patjetër ne t'i themi këto në gjuhën arabe. Madje unë theksoj që ata të cilët e thonë në gjuhën arabe duhet ta dinë patjetër kuptimin, sepse edhe pse Zoti i kupton se çfarë thonë, këta vetë duhet të kuptojnë se çfarë kërkojnë prej Zotit të madhëruar në mënyrë që ndikojnë në jetën e tyre. Kështu që përmendja e Zotit, dhikri është shumë i rëndësishëm në këtë muaj të begat. Zoti i madhëruar thot Ela do të thot kini kujdes, jeni të vëmendshëm. Po ju them diçka, kështu që përqendroni. Vetëm me përmendjen e Zotit qetësohen zemrat. Nëse ne duam që na qetësohen zemrat në këtë vorbull informacionesh, në këtë vorbull teknologjie, në këtë vorbull rrjete sociale, në këtë problem ekonomik që ka mbërthyr gjithë vendin, ne duhet qetësohemi nëpërmjet përmendjes së Zotit të madhëruar. Sepse ajo me të vërtetë qetëson zemrat. Vet Allahu Azza wa Jall Kur'anin, ajetet kuranore i konsideron si shifaun, pra shërim në zemrat e besimtarve. Është interesant fakti që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e konsideron njeriu i cili përmend Zotin e madhëruar me atë që nuk e përmend si i gjalli me të vdekurin. Pra, nëse ne përmendim vazhdimisht Zotin e madhëruar, ne jemi me të vërtetë gjallë me plot kuptimin. Ama nëse ti nuk e përmend Zotin e madhëruar, edhe pse je i gjallë, edhe pse ecën në tokë, ti konsiderohesh i vdekur në fakt. Edhe pse mund të jesh shumë i pasur. Edhe pse mund të jesh pronar ku ta diun çfarë pallati i fabrike kështu me radhë. Përsëri ka një boshllëk te këto njerëz, sepse nuk e përmendin Zotin Azza wa Jall. Zotin e madhëruar. Dhe çka është më interesante, kolegi dashur, është fakti se Zoti i madhëruar nuk ka vendosur kufi të caktuar, qoftë vend apo kohor, për përmendjen e tij. Madje Zoti i madhëruar thot: "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Pra, është cilësi, karakteri i besimtarit musliman që ta përmend Zotin e madhëruar kur është në këmbë, kur është ulur dhe kur është madje edhe shtrirë. Kështu që përmendja e Zotit është jashtëzakonisht një element shumë i rëndësishëm për qetësimin e zemrave, e mendjeve tona. E dyta, do të thoja, në këtë muaj të begat duhet të dimë ta vlerësojmë kohën. Sepse koha është gjëja më e çmuar që mund t'i ketë dhënë Zoti i madhëruar njeriu. Dhe në veçanti në këtë muaj ne kemi mundësi ta menaxhojmë shumë mirë kohën, duke i lënë me një anë, siç e përmenda edhe pak më lart, të gjitha gjërat që ne na pengojnë në muajt e tjerë, duke u fokusuar më shumë lidhjen me Zotin Azza wa Jall, sepse për atë kemi më shumë nevojë se asnjëherë tjetër, profesor. Më besoni, ne jemi vetë individ që nga njëherë në rëmben këto rrjete sociale
dhe nuk dim ta menaxhojmë shumë mirë kohën. Në veçanti të rit, po gabojmë jashtëzakonisht shumë. Kështu që Zoti i Madhëruar e vlerëson dhe kërkon nga ne që ta vlerësojmë maksimalisht kohën. Jo më kot ai betohet duke thënë wadduha, pasha paraditën, wal fajr, pash agimen, wal leili, pasha natën, wal asr, pasha kohën. Zoti i Madhëruar kur betohet në diçka, ai kërkon që ne ta vlerësojmë atë, sepse zakonisht nuk është si ne njerëzit që betohemi në gjëra të pavlera. Zoti i Madhëruar betohet në gjëra që kanë shumë vlerë dhe don të na jap një mesazh që vlerësoni këto gjëra, pra vlerësoni pra kohën. Dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për ta theksuar rëndësinë e kohës, thot në një thënie të tij, nuk do lëviz këmba e birit të Ademit, pra në ditën e Kiametit, pa dhënë llogari për disa gjëra dhe ndër to është edhe menaxhimi i kohës. Se si njeriu e ka harxuar kohën, pra rinin, pasurin dhe dijen që ja ka dhënë Zoti i Madhëruar dhe kohën, si e ka shfrytzuar ai kohën. Dhe sërish profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot, dy gjëra shumë të begata njeriu nuk i vlerëson, që janë shëndeti dhe koha e lirë. Pra, dua të them që besimtari në veçanti në këtë muaj të begat të Ramazanit ka mundësi që të bëj një program të veçantë vetëm për këtë muaj. Duke qenë se tema jonë lidhet pak a shumë me problemet e stresit, e ankthit, depresionit apo problemet shpirtërore, që në fillim, sa të hap syt në mëngjes, një besimtar duhet ta filloj ditën e tij duke falëndëruar Zotin Azza wa Jall, para se të filloj me faljen e sabahut. Duke thënë Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da mamatana. E falenderoj Zotin që më ringjalli mu pasi unë isha i vdekur. Do me thënë që fillon ditën e tij me një pozitivitet për të vazhduar përpara, edhe pse do përballet me shumë sfida që janë dhe sprova që janë të pandashme në jetën e çdo njeriu, gjithashtu edhe çdo besimtari. Një pikë tjetër e rëndësishme, kolegi dashur, është fakti që besimtarit musliman në veçanti në këtë muaj duhet të largohen nga shoqëria që janë në dëmin e tij. Sigurisht ne jetojmë në një shoqëri me njerëz të ndryshëm, të mentaliteteve të ndryshme, të feve të ndryshme, padyshim që duhet kemi marrëdhënie me ta, por në këtë muaj ne duhet ta edukojmë veten që ta zgjedhim njeriu që mua më bën më të qetë. Njeriu që mua më jep kënaqësi. Më lejo të ndaj me ju, profesor Adili, një ngjarje që unë kam dëgjuar nga një profesor i imi i dashur në Turqi, i cili thoshte që ne marrim pjesë një herë në javë në tubime ku flasim zakonisht ose ndryshe thënë sohbete në ligjërata dhe jemi pothuajse një kategori intelektualësh. Dhe çdo javë marr pjesë dhe dëshirova që të marr edhe një kolegun tim. Ishte hera e parë që do prezantonte me ne. Pasi mori pjesë dhe momentin kur po ndante nga ne, tregon profesori, më tha një fjalë shumë që më bëri shumë përshtypje. Tha, unë kam marrë pjesë në shumë tubime, por me të vërtetë asnjëherë nuk kam dalur kaq i kënaqur dhe i qetë nga një tubim i tillë siç dola unë sot, sepse në çdo tubim flitet ose për para, ose për politik, ose për femra, ose për sport, ose për çështje të kësaj dynjaje, kurse rrallë herë ka marrë pjesë në tubime që fliten vetëm për
gjendjen shpirtërore të njeriut. Kënaqësinë shpirtërore që duhet të ketë besimtari musliman në jetën e tij të përditshme. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne të dimë të zgjedhim shoqërinë tonë, në veçanti duke bërë një filtrim në këtë muaj të Begat. Zoti i Madhëruar thot në librin e tij famëlar: "Wa kunu ma sadiqin", pra o ju që keni besuar, keni frikë respekt për Zotin tuaj, wa kunu ma sadiqin, dhe shoqërohuni me njerëz të mirë. Pra ju më ko Zoti i Madhëruar e thot këtë. Ose profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë që njeriu është në fenë e shokut të tij, andaj le të di se kë do marr për shok. Pra të gjitha këto thënie, ajete kuranore dhe hadithe profetike na bëjnë ne të qartë që duhet jemi shumë të kujdesshëm në përzgjedhjen e shoqërisë dhe në shoqërimin me ta, sepse ata na bëjnë o të lumtur dhe na bëhen shkak që të afrohemi edhe më shumë me Zotin e Madhëruar, ose në të kundërtën, bëhen shkak që ne të largohemi edhe më shumë nga Zoti i Madhëruar dhe na bëjnë të jemi edhe më të mërzitur, më të palumtur. Sigurisht profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka theksuar shumë bukur me një thënie të tij, ku krahason shokun e mirë me shokun e keq, me atë person i cili shet parfume dhe me personin i cili është farkëtar dhe prej tij vjen vetëm se erë e keqe për shkak të punës, pa dashur pra të ofendojmë punën, se të gjithë punët që bëhen janë absolutisht shumë të rëndësishme. Unë e kam theksuar, madje që nuk duhet të anashkalojmë vlerësimin e njerëzve punëtorëve të thjeshtë që pastrojnë rrugët apo mbeturinat, koshat e mbeturinave të qytetit ton dhe të çdo qyteti tjetër, sepse imagjinoni sikur mos i kishim ato, kush do t'i bënte ato punë. Imagjinoni çfarë shkatrimi total, çfarë kaosi do të krijohej, domethënë në qytet mshat apo çdo vend ku nuk do të kishim punëtorë të tillë që të na pastronin mbeturinat tona. Kështu që unë vlerësoj dhe duhet të gjithë së bashku të vlerësojmë këto njerëz që bëjnë çdo lloj pune, dhe por profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tregon këtu, do të jap një mesazh shumë të rëndësishëm, që nëse dëshiron vllai dashur që ty të vi era parfum, do rrish me atë që shet parfum. Edhe nëse ti nuk ke mundësi ta blesh atë, po nga vetë ambienti ti do përfitosh erën e mirë të parfumit. Në të kundërtën do përfitosh, domethënë, erën e keqe. Kështu që unë do t'i ndaja këto kolegi dashur, 3 element shumë të rëndësishëm që besimtari musliman duhet t'i praktikoj në këtë muaj të Begat, në mënyrë që të lidhet sa më shumë me Zotin e gjithësisë, sepse është një mundësi që nuk duhet humbur në asnjë moment. Atëherë pra, hoxhë nderuar, sipas asaj që thatë ju, njerëzia, i gjithë njerëzimi sot, në ditën e sotme, ka rënë në batakun e modernizmit dhe të teknologjisë, ku në pamjet parë është dynjalleku dhe pothuajse është menjanuar ajo bota shpirtërore. Dhe shërimi i vetëm i kësaj është lidhja sa më shumë me Allahu subhanahu wa taala. Pra besimtari apo besimtarja gjatë këtij muaji të Ramazanit, por jo vetëm, edhe në kohët e tjera duhet të jetë sa më afër Allahut azza wa jalla. Dhe Ramazani është pikërisht ky muaj në të cilin njeriu gjen kohën, ose duhet gjej kohën, duhet të gjej mundësinë që të afrohet sa më tepër me Allahun azza wa jalla, duke pas parasysh edhe ato 3 pikat të cilat ju i theksut. Pra gjatë të gjithë kohës, jashtë namazeve, muslimani i mirë, i devotshëm, duhet të jetë në kontakt me Allahun xhalla xhanahu, pra që ishte dhikri, sepse për dhikrin e theksut nuk ka nevojë për një vend të caktuar, nuk ka nevojë për një kohë të caktuar, porse në çdo kohë, në çdo vend, njeriu besimtari i devotshëm e përmend Allahun azza wa jall me ata fjalë të cilat i vijnë më kollaj dhe e din kuptimin e tyre. Është të vlerësoj sa më tepër kohën, sidomos në këtë muaj të Begat, ku i Madhi Zot e dert rahmetin dhe mëshirën e tij pa kufi, ku ditën dhe natën i Madhi Zot i fal njerëzit dhe i shpëton nga zjarri i xhehenemit. Është muaj ku
shejtanet janë të lidhur dhe portat e xhehenemit janë të mbyllura, ndërsa në krahun tjetër xheneti është i mbyllur. Prandaj ta shfrytëzojmë këtë kohë ditën dhe natën. Si dhe të ketë kujdes të seleksionoj, do ta quaj minimalisht në këtë muaj, njerëz të cilët ndoshta e shpërqendrojnë, s'pa them e lagojnë, por e shpërqendrojnë nga përmendja e Allahut Azza wa Jall dhe të mundohet që të rrijë asadikin, siç e thatë ju, pra me njerëzit e mirë të cilat i përkujtojnë atij Allahun xhaleshanuhu ose e orientojnë atë për tek dhikri i të madhit Zot. Kto janë ato çfarë ju përmendet dhe me të vërtetë janë ilaç, janë shërim dhe do të na bëjnë të gjithë ne dhe të gjithë ndjekësit tanë që të përfitojmë sa më tepër që të jetë mundur nga kjo kohë me vlerë. Duke qenë se kemi ardhur në fundin e minutazhit që kishim në dispozicion, përpara se të mbyll emisionin, unë do doja për të gjithë ndjekësit tanë, për të gjithë ata që na ndjekin nëpër rrjetet e ndryshme sociale, mesazhin tuaj për këtë muaj të begatë dhe për këtë kohë të shtrenjtë që jemi tani. Atëherë, profesor Adili, duke qenë se ju paraprakisht bërët një përmbledhje të shkurtër të asaj çfarë tham, dua të rregulloj diçka që mos të keq kuptohet. Sigurisht që përmendja e Zotit nuk ka kufizim në kohë dhe në vende përveç banjove. Pra nuk lejohet që ta dim, domethënë mirë që të përmendet emri i Zotit apo të bëhet dhikr brenda tualetit apo banjos, kurse pa hyrë brenda sigurisht që ka lutje të veçanta që duhet bërë. Thënë kështu, mesazhi im është jashtëzakonisht shumë i qartë. Ramazanin duhet ta konsiderojmë si një shkollë edukimi. Dhe çdo gjë që ne do bëjmë brenda këtij muaji të begat, nuk duhet të përfundojnë këtu brenda këtij muaji. Është një shkollë ku ne do diplomohemi dhe do vazhdojmë nëpërmjet asaj diplome ta përjetojmë, ta vazhdojmë domethënë deri në Ramazanin tjetër. Pra nëse ne jemi sjell mirë, nëse ne nuk kemi dëmtuar kënd, nëse ne kemi adhuruar Zotin shumë, nëse ne kemi lexuar Kur'an shumë, nëse ne i kemi fal namazet me xhamat në xhami, kjo nuk do të thotë që këto do përfundojnë me përfundimin e muajit Ramazanit. Përkundrazi, Ramazani kërkon që të na bëj neve të ndërgjegjshëm që të vazhdojmë më tutje, pra 11 muaj të ardhshëm, të vazhdojmë me një tempo të tillë. Kështu që ne këtë Ramazan duhet ta shfrytëzojmë maksimalisht, duhet ta konsiderojmë si një shkollë prej cilës duhet përfitojmë shumë në mënyrë që të vazhdojmë të përjetojmë siç e përmenda edhe muajit të ardhshëm dhe thënë ndryshe mund të them që Zoti Azza wa Jall don të na bëjë prej atyre besnitarëve që arrin gradën e ihsanit. Çfarë është ihsan? Ihsan është ta adhurosh Zotin, të bësh një njeri i mirë, i rregullt në të gjitha aspektet, dhe kur ti krysh këto, ti bësh me një ndjesi që Zotin e ke pranë dhe ty po të sheh. Edhe nëse ti nuk e sheh atë, ai të sheh ty. Që ti të përfitosh dhe të bësh i ndërgjegjshëm. Duke përfunduar, e lut Zotin e madhëruar që të na bëjë prej besimtarëve musliman, që jemi koshient për vlerën, rëndësinë e këtij muaji të begat. E lut Zotin e madhëruar që të na bëjë prej atyre besimtarëve që përfitojnë në çdo sekond, në çdo moment të këtyre ditëve të begata, sepse unë e theksoj shumë profesor Adili dhe besoj sinqerisht, shumë personat që nuk ndodhen në këtë dynja do kishin dëshirë ta kishin mbërrit këtë muaj të begat. Wallahi po. Do kishin dëshirë të ishin pjesë e jona. Kështu që ne duhet ta vlerësojmë brenda mundësive që kemi. Edhe një herë ju falenderoj për ftesën dhe ju përgëzoj për programin. Duke ju falenderuar unë përzemërsisht e për prezencën tuaj, ne tashmë kemi ardhur në fundin e emisionit ton. Ishim me teologun, me Hoxhën Gëzim Dungaj, i cili u ndal dhe ndau me ne mendimet e mbi teknologjinë,
duke u bazuar mbi ajetet dhe hadithet e pejgamberit alayhis salatu wassalam, na tregoj si të shpëtojmë nga kthetrat e modernizmit dhe si të fokusohemi më tepër tek ajo bota jonë e brendshme shpirtërore, aq më tepër që jemi në muajin e madhrueshëm të Ramazanit, duke na dhënë ato ilaçet dhe atë el iksirin se si ne të përfitojmë më tepër. Duke ju lënë në amanet të Zotit, unë ju lë takimet në programet e tjera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.